Një tjetër material shumë interesant vjen në vijim për juve, një material që po shpresoj që secilit për juve ju interesant, duke pasur parasysh se sa shumë i keni ndjekur. Vijim për të folur për prapaskenat e përputhen motrat Zyba. Se çfarë kanë për të na thënë ato, e kuptojmë bashkë në materialin e përgatitur nga Angel Hamite. Komplekse, të sinqerta, të drejtë për drejta, të shumë komentuara, shpesh edhe shumë të paragjykuara. Motrat Zyba, si që janë vetë, vijnë në prive për 7 muaj në përputhen dhe jo vetëm. Edhe ne do jemi mëse të drejtë për drejtë me to. Çka ishtë ju t'i futen këti reality show? Thjesht nuk do me thonë vetëm punat e foma, diçka një eksperiencë ma ndryshe, me diçka shumë ma mirë, shumë ma ndryshe, që me përjetu diçka për mes televizionit, dhe pse jo e provova faktun e para, thash pse jo diçka ma ndryshe dhe ma bukur. Na është të mdo këtë mandi u bindë Laureta. Nuk është se u binda, po të pat para të shërrushën edhe shqipësha se me të vërtin do shta i mungon një shtyrje, të them, edhe ishte ajo pjesa rrushës pse jo me s'me marë pjesë edhe unë të përputhen, kemi bashkë. Dhe mos, unë kam qene pora që i kam thonë motrës Laureta, thash pse nuk po vjen edhe te, thash është diçka shumë a mirë, diçka shumë a ndryshe dhe shumë a bukur. Dhe të jetë një kujtimi bukur, pse jo. Motra madhe sa ndikojnë në motrën e vogël? Në momentin kër ka orë Laureta, unë jam ka 100% vetë vetja. Aty kam qenë shumë a mirë me vetë besim shumë a shumë, me kurajë shumë atë madhe, kër e kam pas Lauretën afer. Nuk ka qenë diçka... Nuk është diçka që e kam shtypër keq ose se kam lënë, si që i kam thëzë, si gjithmonë më kanë thëzë se është avokatja e rrushës, po normal për motrën është diçka që duhet tjetë ma mira dhe duhet bëjë dhe best. Dy vajza seksi të gjenë dashurinë një program në vitin 2022. Seriozisht, a besuan vetë në këtë gjë? 5 vjetë, më i me thonë. Edhe pse unë kam shku për me gjetë dashurinë, por fakt nuk e gjeta, e kam prap motrën time, dola me motrën time, që jam e lumë tërë prap, edhe pse nuk e gjeta dashurinë. Shumë ngjarje, emocione, disa momente më mirë të mos kishin ndodhur. Në momentin me Erjonin, se nuk kisha mujt me rikëthy pra për puthen, nuk do e kisha atirë në takim farë. Këta nuk e kisha bo, tjera gjona, no, it's okay. Pse i rove kishma rrushe, kretive? Se sa do pak e kam një uftë Erjonin, dhe tash pse tja do edhe një shansë takumi, ta bëjmë disa takime, por e po që Erjonin nuk ishte ashtu si është në të vërtet, dhe prandaj nuk e kisha bo një takim me Erjonin, as fakt. Lauret, për ty cilë është një moment që kishe dashë më spendohet, tash, pak kësirë të ndohet, po... Faktit e pjesën e kure kam të regu historien time dhe kam falë emocione, dhe ato emocionet e mija i kanë në dhe shumë, do shta të them drejten, kanë lujt me emocionet mija, sa që më kanë thëhe ke bëtë atër kuklash. Kjo është pjesa që s'kam dashë fare, dhe kam dashë me përmbyll me dy fjalë, është e kaluar. Personi më i poshtër aty, a mund të gjejmë pak? A lesë janë base? Është pak shumë eksagjiruse, ma i poshtër. Po faktu që Alesja, une jam dje shumë jem Alesja në fillim. Kanë fillu si një lojë shoshërije. Po, dhe janë njësën gjonat, sidomos në momentin kërë ardha striti, atë ndryshoj Alesja, nuk ishte ajo Alesja se kam njohë. Kem pas shumë takime, shumë telefonata me Alesjen, po me njëherë si e ardhë punat e një djallë, dhe pse ishte Alesja që e ka thone pora që nuk në ndonë neve shuqin një moshkull, dhe ajo e bëri hopin e pora, dhe pse i kam të regu që me një fjallë më zbajshdo, më se mërë në takim personin, se unë duha ta njofë sëpari, a kuptan? Dhe ajo vazhdoj prap dhe vetën, edhe aty më dëshprej, edhe thash, okej, së është probleme, po është Alesjen se si është si shoqe, dhe nuk vazhdova më shumë. Rushja superputhas me Astritin,
Ky i fundit ka injorim total nga Bukuroshja. Përderisa nuk u përputha, nuk më kalon shihet mirë. Po faktit se me Astritin që në ta kemi parë jam di shumë mirë, kam kalu shumë mirë, po mënyra si erdhë rasti e shfrytëzoi rastin direkt dhe e tregoj edhe ai vetën si Astrit se kush është. Mundova prapë e hoqa Kriston për atë, ta është tja jepi dhe një shantë sta njofë ma shumë, prapë nuk më do, e kam tonë shumë herë që nuk besaj, je shumë mos besos, dhe prapë nuk i besaj. Shtu që ma Astritin s'kam fjallë. Me do s'as kontakt mo? Jo. Kur kam dalë për përpusën, ka pas tire që më ka telefonu, jam përgjith, po diçka shumë ftof, jo na i gjatë që me vazhdu lidhja jashtë ose diçka me cik ma konkretesht. Me Prizrenasin Erion, njihej ka herë. Për lidhjen e tij të tanishme, Rushja ka dyshime. Më të fala, ka qënë si qka qënë, se tash nuk të shumëm se si qka qënë, të shumëm se si është. Por, nuk kam nëjë gjoha konkretisht për Erionin, tjesht i kam bërë sukses Erionit. Tjesht nuk e kam po edhe me Erionin që nuk mundë me vazhdu me përputja me këtë gjoha. E për pjesën e dytë, nuk kam fjallë. Po më duket po dyshojshe që mund të ka vërtetësi. Duke qenë nga Kosova, vajzat u diskriminuan apo jo? Te pjesa e diskriminimit kanë filluar që pjesën e dialektit, që është bërë shumë buje dhe është bërë dhe meme ndaj tyre, që s'm ka pëlqyer fare. Dhe pjesa e emocioneve se fillim kanë qenë ata që të mbështetin, ata që t'japin kuraj, pastaj gjithmonë janë mundu me prek në pika ku nuk duhet, dhe mira jo po janë mundu me prek dhe pikën e moralit, që ato nuk ja lejoj askujt në botë. Thjesht është diçka që unë e shof të vetja, po nuk, nëse nuk e ke familjen, ose po e ke familjen pro atere dhe bota mu që kunder, ti du t'jesh njëri ma i lumëtër, si që jam unë. Emri Lauretës në median online u lidh me një ngjarje të para disa viteve. U përfolë dhe raporti saj me Vali Korlonen. Familja, si e përjetoj? Thjesht e kanë pa ato një keqardhje ndaj meje me emocionet e mia, se momenti që e kam treguar në rastin ka qenë diçka që ndoshta është shumë e lehtë për njerëz ta folin, po është një rast që e kam marr guximin ta them edhe ta liroj veten, se nuk jam unë ajo goca ose ajo vajza që shantazhohet, etiketohet me emra ndryshme, portale të ndryshme, se po tisha unë këtu, po mendoj, po tisha unë ajo, nuk do isha as intervjis, as në përmedje, po thjesht e kam marrë guximin që ta heqin nga vetja, se nuk jam ai personazh ose si e kanë thënë portalet. Kjo është kreta. Në Shqipëni, sidomos, po dhe në portalet tona ka qarkullu në kjo pjesa Vali, ka piku këto. Qëla kjo pjesa me Vali? Po të esim ty, a bëmdo këtë dhe Rushja paska një shka përmeshtu për këtë pjesë? Pa tjetër se, po une kam qenë një prejudh, e kam më cekë dhe tek përputën e misionet tila dhe jam shumë krenare si jam një balerin ose valtare si i dhona ne, sepse unë gjithmonë jam kam bisu patë mija, kam punu vetë, jam marë vetë, kam fitu lekun vetë, nuk jam bështet nga askush, edhe s'kam dash as njerë që t'i përullem dikujt, se kam këtë lej karakteri, Valin e kam një ofë thjesht, i kam pas ca koreografime ta, kohën kur kam bajt party, festa në për diskotekat ndryshme. Po, pjesën e portalev si është shprej në Shqipëri, kanë qenë se dhe historia ime është keq kuptu me pjesën e Valit, se gjithë kanë mendu se personi në pyetje arrestimit ka qenë Vali e jo personi tjetër. Kështu që unë e kisha dashë dhe them publikisht se nuk kam dashë më marë se kam pas diçka, kam qenë shumë në zane me pjesën e emisionit, po doja ta bëja një lajm se këto portale, këto shantazhime, këto gënjeshtra, se janë mundu prishin imazhin, do shovë ndoshta do vazhdoj edhe me gjyqin, do mirna edhe me masat gjyqit, sepse me të vërtet jam lodhë. Ndërko Rusha me sa duket, është ndjerë keq. Jam ndje aqë keq, sa që nuk e kam mendu që kam e orë puna dheri atë, por jam mundu të tërkuhen mos me shfaq emosione se kam kuptu në aty një gjë se momentin një person që është aqë real, po delke shumë falco.
momentin kur po jetë falso, po del shumë real. E këto gjona nuk më kanë pëlqy me njën, se na thjeshtu në me Lauretin kena qenë shumë vetë vetja, edhe shumë taman reale, edhe shumicën e kohës ndoshta i na dolë shumë falso. E këto nuk e kam kuptu. E ardhmja me plotërisi. Më larkë se që sa ndoshta njerëzit e imaginojmë në synimet tona, aq larkë sa që do vazhdojmë ndoshta me modelizëm rrushja let flet vetë, pastaj unë du ta marrë pak vetën qetësona se unë me të vërtet jam ka ajo buja e skandalev, mirë po ta shofim me kalimin, ndoshta me feshje, ndoshta me modelizëm, do dalim dikun, do ju surprizojmë. Unë te modelizmi jam a shumë, edhe kisha tregu një gjo këto. Kam bo ca biseda me Fadil Berishën, edhe vetëm ka thonë Fadilit që të pres New York edhe do vazhdojmë modelizmin tonë. Okay, edhe... Pasëm ju po prap ka Amerika. Pa tjetër, atje po, edhe gjithmonë ka qenë my dream, mu kanë modele Fadil Berishës dhe shpresoj sa ma shpejt mu plëcu. Për fund, një sfit pyetjesh me smotrave. Cila pri uvi ka pasur të dashurit më të bukur? Të dashurit më të bukur i ka pasur Rushja. Unë. Po. Cila ja vesh rrobat tjetrës më shpesh? Rushja. Cilës i kanë shkru privatisht më shumë djemt konkurent të përputhen? Rushja. Gjithë Rushja. Cila ka më shumë fansa meshkuj nga estrada apo politika? Laureta. Cila është më nervoze? Unë. Laureta. Unë pra. Cila është më vështirë në një lidhje dashurie? Më vështirë, nuk është e vështirë. Më pëlqen ajo territoriale të jem dhe vëmendja ndaj mashkujt, po jam shumë e butë sepse du ta heqin nga vetja atë pjesën që të kujdesna për vetën, që të kujdeset dikush për mua. Nuk kemi të vështira, jemi shumë baby. Cila për jush është e preferuar e familjes? E preferuar jena dyat. Po, unë... po, unë jam... Kjo është nga ana babit, po, unë jam nga ana mami. Cila më bani natin më shumë? Varet për situata, si shkojnë. Po, dyjat e kemi i natin, kështu pa ja gjetë madhë, nuk lëshona i natë direkt, ashtu. Cila mund të nëzbuloj tre personat e fundit me të cilët ka folur në telefon? Atëherën do zbuloj unë. Njerë du të përshëndes motrën ti me motivimin tim nga Kanada. I love you. Po, ashtu e kemi dhe një shok që jemi rritë dhe kemi arë dhere me një pikë që e kemi të mamë shok përbashkë familjarë. Po. Edhe ti, Angel. Edhe Angeli. Cila ka gjas të reatohet më përpara? Muratu. Muratu, unë se pata fati Muratu, kështu që po provoj me karierë, sepse kam kuptu një sen nuk i bëhet vonë kur martesës edhe dashurijës. Kjo të vazhdoj me karierën. Edhe, unë jam më këtë mendim, që ja lona kohës, nuk e dhjetë.